Jo, për shëndetje Shqipe, mi se erdhët të një video e re për gaming. Sot Shqipe kena me lujt lojën Supermarket Simulator. Është një lojt që motim kini thonë me lujt, po e kum lujt a i kompjuteri vjetër që e kum pas, po atje Shqipe unë bëjke crash shumë. E s'ku mujt me vazhdu, kështu që tash të kë kompjuteri ri mujna me lujt. Edhe as nuk vë lag as kur gjo, plus me grafika haj. Për marak Shqipe. I që lovi, jo më far lovi haj. Haj si kjo lue leto. Jo valla haj, s'pëbëj ka. Medium po. A, qëfar kjerë kë? Gjenevës. Ku shopi vlo. Me zonë me këshirë ku shumë qënë snopa mu. Order goods using your computer, po thot. Unë i pas në 50 dolara. Am ok, po bëj kanë. Po më isha e përësit ma shumë, a? Po dhe normal se është fillimi është. A okej, pas në përësit që si buk. Dhe që si far konflik sa akse të mive që janë. Kur si kum hongër. Kur si kum hongër. Qmimin 3.97 3.97. Edhe këto po kushtojnë 5.98 5.98. Edhe tashit na me prit kush vjen për mishterive. Open the store, po thot me qel. Open it, edhe me prit mishterin e par. Këtina ju kam bo, haverit ju kam bo 9.95 cent, do të mja këthy 5 cent, a? E, okej. Hajde mishteri, hajde mi dita. Hajde. A, me kartela. 9.95, 9.95. 95. Edhe ti me kartela 5.98 5.98. Kjo me pare ju kam bo këtina 9.95 edhe kësaj. Vesh 5 centët mja këthy. U kry. Okej, 25 veta pas ta mi shërbyja. Dhe të ero kjo mi ka dhonë, ndu të mi akthy 4 ero e 2 centa. Po dhe po. 2, 3, 4 ero e 2 cent. Duhet mi a pagu mishterive i Geneva, s'ko ka Geneva. Ha. Non të nëllë të pas, së do të mi këthy kur gjo. Fix mi kalon. Pesë nëllë të tët, pesë nëllë të tët, së kam nevoj me të këthy.
3.97 3.97 Gjatë një arë i bënëm. Shpejt në jena të bëpare, ha? Kam me konflikt sa buk, do me thonën me marrë këve këse mil pimar një 2 edhe këse ne pimar 2. Okej. Okay. 5.98, 5.98. Merë të ashtit qëton edhe një milin për lo poshë qëto. Milin qëto. Edhe qëto për lo milin. E që se vajnë pëllot që to, vaj asha është kja. Që është ka ma jo, a. Okej. Të në peshti dhe që to. Veç pak zoj, veç pak zoj. Ka dalë, veç pak pritë se si ku mlo në qmim, pe qmimi këto është 3.71 3.71 E që kë vaj është 4.50 4.50 E të këto 5, okej, okay, në regull është. Më ka pagu të 8.90, do të mja këthy një euro e 2 cent, ha? Në regullësht, kjo loqë ka shopës ka marrë, kjo po e lypë me pagu me kartel, 2.29, 2.29, ty zë ajo ti me kartela, 5.21, 5.21, pesar ju kam bo, 4 euro gjysë, veç 50 cent do të mja këthy. O jo 50 euro mërë. Trem dhët vetave ju morë aprosi. 25 vetave do të mi ju bu morë aprosi. Në kartel 13.40 13.40 në ora 9 veç se mshele dyqani që dione. A, u argjum këto a 100 euro mi ka vonë e 88 euro dhëtë mja këthy e 70 80 dhëtë mja këthy 88 a 88 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 edhe 4 cent 1, 2, 3, 4 o, bonota. Shtat pik 94. Okej. Me pare, a? Total, këtë ju kam bo, s'ka me vojnë me të këti vlo, më nësh me hecen. Edhe ta mshilu në dyqonin se, ooo. Tet, jo veç pak. Kuku, ka lëmër dritën. E... 20 euro, 15 euro, ju kam bo 4 euro, 64 do të mja këthy. 1, 2, 3, 4 e 6 e 4 50 60 1, 2, 3, 4
Qa po blokosh be vlog, ka zoti mav. Ka zoti mav. 4.15. Kompjuteri me karte grafike të mirë. Këshyr loja ma e letë blokohet, qëfar në qëfar fati. 3 cent, 1, 2, 3. E të stash se se nuk u kry kaloja. A me enter. A me enter po dufka me. A pret 4.15 qaq koka 3.71 mirë qaq koka. One po porositi halo, do me thonën 2 kse ka 2 qësipi porositi. Opa, ka dal, ka dal. Pse dhe po gutë është avdi? Ka dal bre vloku, zoti mal. Nishin edhe të ripota, dola pa hirit e jasht lojës. Pazdoj 12, trot e 7 ere du t'mja këthyja. 20, 30, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 29 centa. 6, 27, 28, 29. Pse more u blokoj ka? Nant fix. Ka pas në porosit dy herë mërë. Gjash më të herë e 4.2 centa. Ka hamam ju blokoj ka mërë kështo. Qa pas në porosit be vla pasta dy herej. Qa me bo vla pilagit kej që to është jëm të i bo. Qka u blokoj ka kështo mërë. Qëre mërë. Pasha zotin shqipot u bloku. Ja, stok for ola. A, vav, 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 vav. Qka pas na bomo vlo, ka që sëm pas na porësit. Pas ta mër vlo.
Njim lete na ove dvije. Trije štove njo. Tre pik štove njo. Veš pak del bi... 4 pik 23. 4 pik 23. Pasta 3.11, 3.11. Tri e shtatë një, tri e shtatë një, mirë jesë, s'ki nevoj me këthy, s'kom nevoj me këthy. Në dhe të erë nëndë ju kam bo, veç njerë dhëna mja këthy, es. Va. 6.58, 6.58, s'ki nevoj me këthy kur gjo. Qishto? 16.42, 16.42. Ty pasta 6.24, 6.24. Qishto? 4.4, ta mëna, et. Ta është i dhe dëblejon e qësëne do me thonë dyti marë. Si bok do me thonë po shqitet shumë. Edhe kjo. Qështonë. Këto nalë qëto pilo konfleksa qëto konfleksa edhe këto qëto nalë ka dhe dritën 9.95, 9.95 mirë është 20 euro, 15 në lejt, 4 euro e lejt do të mja këthy 1, 2, 3, 4 lejt. Qështo? Qështo? 7.95, ju kam bo 7.95 ka pagu, okej. A me kartel? 9.95, 9.95. 3.12, 3.12. 11.07, 11.07. 7.94. 17.60, 17.60, 9 fiksa. U kry do me thon dita. Oil do me thon vaji, ko ka ju pas ka zbrit qmimi, a. 4.5, 3.60 ka bo, 3.60. Dhe me thonë të porositi vaj se vajnë për blinë shumë. Qështo? Se di nuk e di shipe shatu ndodh, po blokot. Po blokot shipe di shkaloja shumë. Nuk e di. Qëra pëshef. Shumë ashtu mu bloku e i. Nuk di shatu ndodh, vlo me këtë kompjuter temin kështo.
kompjuteri mullari sa me nova që maj miri kërk dul më halo maj keq. Por qes produkt licensë using kompjuter po thot. Bleje një produkt. A me ble një licens. A, vesh pak, me ble licens shipe. Licens, po një licens me ble 300 euro ku ka posko mër. Skom 300 euro po kushton 9.66 9.66. A u blokoj ka shumë, tepër, tepër u blokoj ka 16.79 16.79. Fiksojsh. Far licencë mor me ble mor vlo. Nuk moj o vlo me ble licencë nëse s'kam pare. Shto 720 280 dit mja këtu ja 250 60 70 80 15.56 mirë është. Nënt e shtatë e nënt dhëtë mja këtë ja. 5 7 8 9 7 e 9 50 5 6 7. Prit. Jo. Taj bre. Që pak 75 75, po 6. Okej. Okay. 50 euro ka pagu. Nësi 38 euro do të mja këthy 20 30. E 46 centa 46 cent. Logi on fire! Logi on fire! Njështë dhe është rëtë të centa. Njështë e pes. Vetë e njështë e njo. Vetë pik njështë e njo. 720 15.64 15.64. O, që pas nabu mër 15.64. Pesë qero ka pagu e 46 dhe mja këthi 24 5 6 8 8 8 8 Okej, 9.58 9.58
Zice negata la taro. Acum producte. Era producte și pe iar nu po marr să pot ofca bine licenț. Trambete 44. Logi on fire. Snow picnic. Aha. A, vesh një. 16, 88, të një këtë ja. 15, 16, 88. Mm. 6.24. Ducent. Le të bëhet 9 dhe ta krynove video në Shqipë se logi është on fire. Trepik 12. Hajde. Që në mërë ma shpejt se nuk kom vaktën, duhet me mshelli qanin tash. 5.98. Snap që ashtu. E, 7.20. 7.20. E, fluir për thësë ka. Ers, jenë tjetër. Ok. Ska diçka. Ok, shipe. Do me thonën që kjo ke pjesa e parë me këtë lojën Supermarket Simulator. Edhe kjo loj e pasë që janë njësë me bollag. Nuk e di shatë ndodhë. Kështë që mos arni me bollag, share, comment dhe subscribe. Shimi video në tjetër. Miru pafshim.